universitet dhe pedigristit kryen trajtime profesionale të thejve të dorës dhe këmbës. Gjatë një ditë të zakonshme ata i kryen këto detyra. Takohen me klient dhe diskutojnë dëshirat e tyre si dhe shërbimet që ofron saloni. Pastrojnë thënjet dhe japin forma atyre, masazhojnë dhe hidratojnë duar dhe këmbët. Lyejnë, mbushin dhe vendosin thënjë. Këshillojnë klientët rreth thënieve dhe kujdesit ndaj lëkurës për duar dhe këmbë. Manikyristët dhe pedikyristët përdorin instrumente për prerje, limim dhe ngjyrosje të thëjve, gel dhe makineri për mbushje të thënieve, thënë artificial për ngjitje, vojra dhe losione. Manikyristët dhe pedikyristët duhet t'i kushtojnë kujdes pastërtisë dhe kushteve sanitare, të kenë duar të shkafta, të jenë të vëmendshëm ndaj detajeve, të jenë komunikativ, të mos jenë paragjykues, të kenë shkafsi biznesi. Promovojnë dhe shesin produkte për thëjmë dhe kujtes ndaj lëkurës, pastrojnë dhe dezinfektojnë hapsirën e tyre të punës. Shumica manikyristëve dhe pedikyristëve janë të vetëpunësuar. Pjesa tjetër janë të punësuar në përsalone të thëjmëve, salone të bukurisë apo në spa. Këtu ata punojnë bashkë me pjesën tjetër të stafit, si grimer, floktor dhe staf administrativ. Manikyristët dhe pedikyristët nuk e kanë të domosdoshëm edukimin formal. Megjithatë, trajnimet dhe licencimi në këtë drejtim ose përfundimi i shkollës profesionale ndihmojnë në avancim.